Iđi da no, iđi. Ama hit moj burma. Targën, a, po më targën më burë. A, të marë umit të bashkisë. Pëllon, mërë e targën, njësja Helios tani. Njësja Helioni direkt tani, sa të dali targa jonë, që të bërgati dokumentat. E? Të Helioni, jo, se kam, unë fare, unë kam komuniku njerë më atë mund. Me gendin, me po, me vizim, unë po. Të gendin shtu për dokumentat, kërë. Dal targa, që njëse i fërë e pikëshu dhe... Ato poshtë nga prej herë, me ishtë poshtë herë. Ta qëthi ka sibër. Pasha njerë, shëqy që shpëtove dhe ti, më. Asa bude kështë bërë, asa të këtë rrë. Asë të rullosë shkreta. Na mrapa. Del direkt atje. Ishi këto dy këtu të xhomi jerë. Në ishte të gjami o ti të dini. Asë e ngrejtje, e ngrejtje. Ashe modhi si për gabinës, nuk bimo. Come on.